me gjasë dhe importon për para se ta përpunojnë, dhe ne kemi ishë nga 88-a që eksportojmë. Nuk ka asnjë gjë të re për eksportin e oksidit të zinkut, apo nuk e di nëse do të ishte ndonjë metal tjetër që ne nuk e dim çfarë është, por nëse po pra, nëse ekspertët e mjedisit thonë që kjo do të ishte skenari më i keq i një mbetje toksike, nëse do ishte oksid zinku. E përpuno ka industria, zoti Guri. Ne e eksporto kemi ata përpuno kanë dhe që kanë vendin parë në botë. Është e vërtetë që neve kur merreshim me trajtimin e arsenikut në Vjerë në 2005-2006, ne blinim këto oksid hekuj, Fe2O5, oksid ferik, ose Fe2O5, ose oksid feror, Fe2O, ose oksid zingur, ose oksid plumbi. Pra, në 500 lloj mbetjesh të kodifikuara nga konventa Basel, 360 janë green list, që nuk janë të dëmshme, dhe 120 janë hazardous, janë mbetje të rrezikshme. Dhe temi që këto dy mbetje të korumit, së me refare me procedura me gjera, këto janë mbetje normale që quhet secondary raw material, material lënë parë për dorës dytë. Që do të thotë që kanë akoma plumb apo zinc apo ekur brenda. Që diku shtet që ka një teknologji e merr dhe e shërbeton. Mund ta përpunoj akoma ta vëri në funksion. Në mos të nxjerrë plumb nga malet, e nxjerrë ka të gatshme dita marrit këtë plumb etj. Pra nuk është problemi që doli një mbetje nga kurumi. Në një farë mënyrë avokati ka drejt, kurumi ka gjunajt e tjera, por le të largohemi nga kjo. Po një industri si ajo e kurumit prodhon mbetje. Po rregull, nuk ka problem. Kjo është mbetje, kjo mbetja edhe zoti Cara e thanë që mbetja nuk është player, mbetja është mall. Shaset ekonomike. Dhe është rregulluar me listë si trajtohet. Mbetja ka akoma ende material për të nxjerrë, quhet mbetje, e pranë quhet dorë dytë. Ka metalin, do të punojë. Tu jemi rregullën. Tani çka ka ndodhur? Që në momentin që ka dalë, e zëm që ka dalë në rregull me ekspertë, me ligjet e shtetit, doli, pra doli. Tani problemi është që kanë shkuar në Trieste, nga 81 është ndar 41 41 60 dhe kur ka shkuar e shitur një kompanie në Kroaci, kompania Mema apo Bican si e ka, dhe rrugës për transportin është diktuar që veç këtyre dy mbeteve që dolën nga kurumi, janë dhe mbete të tjera në këtë 160 çe. Pra, kur të vitani, nëse domethënë këtu historia mund të jetë komplikuar edhe më shumë akoma. Dhe që te ishin ka prodhuar një mbetje kurumi dhe tjetri që ka marrë dorë dytë kur ka bërë transportin mund të ketë shtu të tjera. Po, përgjithësia, po, përgjithësia. Kjo është histori. Përgjësia e prokurorisë jemi ke premi që kemi ne. Nuk do i nxjerrim ne. Ne do të mundohemi të kuptojmë çfarë rreziku ka. Avokat ke dhënë më lehtë përgjësinë ta gjej prokurori e ta mirë zotit Care. Jemi ke frika me të dhënë, por njeriu ka katër. Ne i duam autoritetet zot zoti Gurit garantojnë që ne nuk do të sigurojmë. Zoti Care, mbarova nga se vjen ata klasme. Kur e ngriti forca që me vërtet çështje politike, sepse thot ai thot Aristoteli i madh, njeriu nuk është qenie biologjike, ha pille. Njëri u është qenje politike në atë pare, ka zë politikë, po kërdoj qoftë, sa doj që tuë që unë së më intereson politika, pra është qenje politike. Pa tjetër. Pra, kërë ngriti prerë të pare, opozita, unë i bara veshët 7 apo 10 e tjera dhe me dërte, qeveria, treja më pas, u përgjigjë kryeministë. Ndërkohë që duhet përgjigjë është qastë. Si që përgjitë, në orën 10, tha që dedi 12 milje, tha kryeministri atere Cipërot, në 10 minute, tha kryeministri jo në këtu, pra që i takon 12 milje, pra, shu ta shpejt, po të doj të reagonde. Ndërsa, për këtë, nuk reagoj, mas të reagë është, apo, është njësur një eksport, po në marë, dim faktet, që ke dhejt dyshosh, se të frika e ruar njëri unë, frika, instikti frikës, instikti gjumit, i prodhimit seksuale dhe katra ngrenja. Këto janë katra instikte të basë njëri unë. Një nga to katra po zbëdojnë që kam këtë të dhenë në ekuacion, e kam sigur që është i dyshimi, kam sigur që po këthejën prapë, kam sigur që s'po e pranonë. Se i pranoj 20, s'pranoj 22 dhe i gjargjeshtë në tjetër. Atere, duke parë të sigurira, atere, do të që nuk janë me ato dy mbetje, po ka dokumenta që të regojnë për 3, 4, 7 nga to 160, e mirë me erë nuk më të shme, me erë në 10 nga to 160, apo 20. Mirë 3, 4 i kam në landfilde, apo 10, apo 20 i kam në landfilde Romanatit. Po 20 të tjera, po 10 të tjera, po një që është radioaktive, ku të të qojë? Të da qojnë tunelit dhe Elbasanit dhe me të drejt, ku e pjot avokati që lidhe e sëmundjeve të kurume apo të metalurgjis, sa duha shti avokat, se këto gjera bëjmë dhe. Pa nga në thonë me të drejt njërgjit profesorit, sepse kam bërë studime ekspertizë për prokurorinë e Elbasanit. Dhe ajo kurumi e kishte ndodhjen 12.000 herë më të lartë se norma. Kaqë.
Dhe, Marsi, raport, mos prit statistika shqiptare që të vërtetojnë lidhjen midis ndotjes mjedisore dhe rastit kancerit. Në përgjithësi ne kemi probleme statistikat, po botërisht shkenca ka vërtetuar lidhjen midis ndotjes mjedisit e rreth mundjeve kancerogjene. Dhe në raport me të drejtën e korporatave sot në gjithë botën, një nga elementet më të rëndësishëm është bojtë e komuniteteve për shkak të veprimtarive që bëjnë korporatat të ndryshme. Mirpo, për fakt, sepse çdo lloj veprimtarie, sidomos veprimtarit industriale, normalisht kanë një impakt në mjedis, kanë një impakt në segmente të caktuara të jetës. Ideja është si bëhet ulja këtij marzhi. Po po, si kjo rregullohet me ligj. Ktu vin agjencitë dhe mbanin përgjegjësitë e tyre. Nga mentalitet komunistë këtë vet. Nuk mund të bie si përmarrje, se si përmarrje është shpirti që zhvillon tregun. Unë kam në këtë kuptim e kam pjesën dhe pa fakte dhe pa prova, sepse atje sot sa e dini ju sa janë punësuar në Elbasan? Shiko, për çfarë duhet bëj tani Elbasan? Duhet të punësuar 500 veta. Që nga Korriku kur doli skandali, kompania ka mbytur aty prej uzinave më të mëdha të saj. Jo, jo, nisim tek ajo. Po punojnë 500 veta, se dhe qeveria vendore, dhe qeveria qendrore. Ne sot kemi një shqetësim për një grup më të madh njerëzish. Ne po pranojmë që kjo kompani do të ndihmojë për çdo njeri në mosinë të shtuar, për shkak të zbutje si një problemi social, ndërkohë që ushqen 500 familje, po vdesin 500 njerëz për 5 vite. Pra, ka përgjegjësi një kompani e caktuar, të mbaj pra fishore. Po do ta nxjerrë problemin social, apo pasojat e vdekjes së qindrave njerëz vendor vite. Duhet ta kompania çat bëj njerëzit që internet çofin me. Do të thotë problemi në debati nis kur kërkon statistika për të verifikuar. Por të nisesh tek faktet e tilla tronditse, faktet e tilla tronditse, po e përmendë sepse natyrisht ka të drejtë të angrizojë shumë të tepër si sonë si ekspert, po do si ekspert, planetin, do të bëjë gjithë ndër studime pa fund. Po duhet shikohet me vëmendje dhe verifikohet nëse ndonjë planeti ka probleme, domethënë të ketë masa. Vdekje masive edhe tek brezat me moshë të re. Kështu që është për të vënë në alarm. Ja sa mbaroi atë edhe që një shifër për Tiranën, me që... Domethënë shkurqet vite igri dhe pastaj shkojnë publicitet se duhet të fus Instituti i Shëndetit Publik të Bashkimit Evropian, se me profesorin kemi pasur shumë bashkëpunime. Në ndotja e arit në Tiranë, vetëm Tiranë, i marrin qytetarëve në vit 2 milion ditë. 2000 veta në Tiranë në vit vdesin vetëm nga ndotja e arit, se kanë standardin atë. Shiko, shqetësimi... Dhe kjo ka 10 vjetë që kemi ne... Shqetësimi është i arsyshëm. Ne nuk kemi nevojë për statistika... Jo, ka indikator për matje në ndotjes me disit. Për të justifikuar çdo lloj shqetësimi në këtë moment. Ne sot duam të dim, do me në të tjera detajë që janë më urgjente, zoj Sara. Sinqerisht, se këtu më fakt duhet falenderuar Sazanit dhe gjithë profesorët që merren pikërisht me këto probleme, se në thënë të drejtën, po pritet vetëm nga qeveria në rezultatet e ditë. Tani ty jap disa dhëna. Tash duhet të kuptojmë dhe procesin se çfarë bën qeveria dhe ku pushtatet. Ju kam marrë këto dhe kam një vendim 402 i datës i 2021-shit për Moskën rajon Braçet, i cili ka të gjithë mbetjet dhe kodet doganore dhe kodet e mbetjeve që janë profesorë pa fund. Dhe pyetja është se nuk është puna se ne për shtatshmërinë e ligjeve, adoptimin e ligjeve me Bashkimin Evropian kemi bërë me to, kemi kusht, se mënyrëse nuk aderojmë dot në bëj. Pra neve nuk është se vuajm nga letra. Problemi është edhe se si e zbatoj. Pra ne kam gul pikërisht ajo që përgjegjësia ligjore një shteti pikërisht këtu mend. Absolutisht jam dhe me pjesën që thua që nuk mund t'i bëjmë, nuk t'i bëjmë në qafë biznesit. Por kompania ka dhënë sistemin e ka instaluar sistemin.